armiq të emisionit Reflekta. Ju përshëndesim nga Zvicra, nga televizioni Syri. Ky emision ju kushtohet të gjithë mërgjimtarëve. Lajmërohuni mërgjimtar, këtu është zëri juaj. Secili prej nesh ka një vleftë, ka një histori. Ejani dhe reflektoni, ejani dhe tregoni gjërat se si jetuam dhe sa janë ndihmuam ne njëri tjetrin. Sot në emisionin tim dhe tuajin kam ftuar një personalitet i cili mban kapele kaubojësh, kollaren e ka me Marilyn Monroe, moralin e ka luftarak, është humanist me njerëz me kafsh dhe ky quhet Bajram Sopi. Mirë se erdhe në emisionin Reflekto, Bajram Sopi. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Gjithashtu faleminderit shumë që gjete kohë, sepse je afarist dhe ke firmën tënde dhe ke shumë gjëra, por ke ndarë ti pa kohë për emisionin Reflekto. Bajram ke ardhur në Zvicër shumë i ri. Do me thonë në moshë 19 vjeçë me sa e di. 19, knap 20, po. A mund të na tregosh se si ka qenë Zvicra në atë kohë kur ke ardhur ti? Një gjë e dim sigurt. Ne faleminderues jemi shumë ndaj Zvicrës. Po me qëllim të koç nuk na kanë prit, po kjo nuk do me thonë që kemi prit, na prit. Por si ka qenë, sa ka qenë e lehtë për ne me zvicranët, si na kanë prit, çfarë imazhi ka qenë atëherë për të huajt, jo vetëm për shqiptarët, po në përgjithësi për të huajt. Ka dallim të madh. Prej atëherë tash. Prej atëherë deri në kohën e sotit, ka shumë dallim. Po, unë 1978, fillim vitit, jo marrë këtu për të parën herë, u konë kretë në rësh. Po, atëherë ma shumë ju nërë popli për varfrije që i kanë pas të na, po edhe nuk në kanë vlerësu ashtu si sot zvicrantë. Se? Në kanë këshyrë ma shumë si na që thëmë në gjuhën të në rëktarë. Po, gjdo në zvicrantë dhe më thonë nuk konë ma i di shumë se na. Po, ka pas raste që bëva ki 2 persona i në konë pak ma të lekë shka i në konë, po që ata 2 ju në bonë vend një polirit e shqiptarët kanë punua. Kjo është e vërtet. Po ka shumë gjona që ato nësë një përmenëm krejt, edhe në po me do ushqimit në kanë kesh që po hom në kanë, po me qka ushqehëm, qysh ushqehëm, mirë, po shumë sene, këta nuk i kanë njoft. Janë talë pëse s'na e kanë njoft mirë kulturë. Po, e vërtet është. E vërtet se nuk kemi njohur ndoshta aq mirë. Po. Edhe unë e kom pas rastin, nuk është fort mote, më duket vitin e kalume, kom një politikanet Bernit, kur ka thonë, nuk është Zvicra tash e para 30-40 vjetë që ju konë. Po, unë e di që këta speci se ka di qka është. Po, shumë dhe sene dhe ushqime dhe nuk i kanë ditë, edhe në pineve i kanë mësua, Po, kanë mësua dhe këta prej neve. Po, shumë. Recitat të ndryshme. Po, shumë. Traditat të ndryshme. Po. Kanë mësua. Shumë. Por, qka, ku e vreti ma shumë ndryshimin për atje këtu? A ishte një luks i madhë, ma i madhë këtu? Jo. A ishte shumë shqiptar? A janë dëshit nërvete? Po. A ndihmu e shqit me njëri tjetër? Po, gjithqysh, po. Jemi ndihmu shumë? Po, shumë, ma shumë se sot. Ma shumë atëherë se sot? Ma shumë atëherë se sot, menoj unë që ashtu, ha. A e kujton me nostalgjia thko? Po. Po. U konë mirë shumë, unë e di... Se kemi qenë matë bashkumë për me? Matë bashkumë mi konë... Ja kemi ditë halë njëri tjetërit? Po, edhe ajo e vërtet është... Kemi respektu njënë tjetërin ma shumë, e kemi dosh njënë tjetërin ma shumë, po jemi bashku ma shumë në fund javës, me zi kemi prit mu kry java edhe në fund javës, gjithmonë jemi konë dikon bashkë. Po, në që tash nështë edhe të une pak u konë ma ndryshe se une gjithmonë një marrë me dhe vegla, me dhe qëtelia, me dhe sharkia,
edhe gjithmonë kena knua, kena bo muhabet, i kena kojt dertët njënit tjetrit, po kena kalu kohën ma mirë se sot. Mendoj une. Atë kohë e di, unë kur kam ardhur, iPhone-i sa po fatë filluar, po kishim probleme edhe me lidhje telefonike në Kosovë. Ti ke ardhur edhe shumë ma herët se unë. Do me thonë, edhe pse nuk ka pas iPhone, telefonat menqur, prap se prap e kujtoni me nostalgji atë kohë sepse keni qenë së bashku. Pra jeni mbajt me njëri tjetrin, shqiptarët. Po. Bajram, kur ke ardhur në Zvicër, ke ardhur me prindin, apo? Po. Qka ke marrë me vetën atë kohë? Me vete, kur ke dalë prej shtëpisë? Muj me thonë, veç një qiteli e ku marrë në shtjetën që thëjnë edhe pak tradite tudës. Me vete. Babgjyshin me vete. Qitelia? Po, që kjo është, po. Ashta e këndonë më vonë një këngë. Po. Edhe këndonë gjithmonë këto. Gjithmonë ka pak, kënoj sa për veti, sa për shoqni. Bajram, dikur këtu në Zvicër, për shkak të imazhit keq që e ka ndonë mediat për neve, ka qenë vështirë një shqiptar me gjetë një banes apo me gjetë një punë të mirë. Sepse njerëz kanë ikë në fillim këthojnë këtë vujtje kanë pas italianët, pastaj ne që kemi qenë mas tyre me shumicë, dhe shpesh nga imazhi keq ka qenë vështirë me të marrë dikush në punë apo me gjetë një banes. Sot ti që i ke përjetu, jam e bindur që i ke përjetu edhe këto gjëra, që po i them, sot i ke 2 shtëpi, ke një obor të madh, cilin une në pak kohë për të ecur në këmbë kam ecë me makinë, oborin tënd, edhe ke kafsh, edhe ke një jetë në standard shumë të lartë, e një gjuhën gjermane, zvicrane, dialektet gati më mirë se shqip, se u arritën të gjitha këto. Dhe plus e di se për ty kanë thënë media zvicrane se Bajram Sulpi ka bërë diku në Lucern një parajsë në Zvicër. Pra sepse oborën e ke rregullu bukur, ke peshqi, ke plumba. Tash duke kujtuar fillimin e vështirë edhe tash këto super kushtet që i ke, a ishte e vështirë për t'i arritur këto gjëra? Me çka i arrite, si? Po, fakt që nuk u konë letë, po, unë tash edhe kam një mirë kuptim edhe për Zvicrant në fillim që nuk na kanë njoft fort, nuk kanë pas qaq punë edhe me neve shumë që me na njoft ma mirë. Janë gut pak. Po. Edhe që thuj një fjole, dhe një dikush pak diqka me pa boj, kanë shti kret një thesë. Po, ajo është keq. Po, ajo është keq, po për fat keq është... Dhe s'jemi njoft mirë, kur njëhen dy shoqëri, pas taj pajtohen me shumë gjëra. Mas kohë, dhe më thonë, unë për veti muj me full, po gjithmonë këmë bo punën teme, këmë këshyrë veprat mira, po jo kam marrë pjesë në për shumë shoqata këtu i Zvicranëve. Po, je bashku. Po, jam bashku me ta. Je afru me njerëz. Po, unë e muj me cekë. Me thonë është sukses kjo kur afrohet njeriu me tjerët. Gjithqysh, po, gjithqysh. Ko marrë pjesë tërle shoqate në kone. Atë për shkimit, a me kual, a me shpez, a me shtaz. Ke shku në për aktivitetet në ndryshme? Po, në për panajira që që thënë Shqip, po. Shumë mirë. Po, se thonë se njeriu i cili nuk afrohet me njerëz, që shkputët nga zinxhiri i tjerëve, është i dënuar për me qenë i dështuar. Sa më shumë që afrohesh me njerëz, aq më i suksesit je. Po, nashta që tash po mbjen men një rast, kur im konë një klub me këta që ngasin me kual. Me kalors. Po, me kalors. E këtu në Zvicër nashta dhe ti e din që ma shumë janë femnat që ju grojnë kualve, ha? Kalorse. Po. Edhe, po ka posë edhe moshku, i mikun janë 30 vetë, qështu, po. Edhe e vendose njerë me shku në kantonin Jura. O shumë vene mirë atje me... Sa atje ka ndë një hipodroma, kuajve? Jo, kuajt i kanë posë këta, këtu. Dvet? A me kuaj keni shkuat? Po, veni atje konë ma i mirë. Ma i mirë për me vrapu? Po, për me vrapu, me kual, shumë natyre mirë, e lirë, pak, kur farë pengesa. Edhe kështu që
Bënëm, e patëm atë mbledhjen edhe u prezentuan ata krejt që kanë me shku atë. Thash edhe unë marrë pjesë, po u dashke me morë një koli për i dikujna. Se nuk i kishe koli e vendimjes. Po, demen. Edhe tash ato gratë ma shumë ishin do treja. A bite kur i pesre edhe femrat janë kalorëse në Zvicër? Jo, për ato e kom ditë, kom ditë që unë im konë edhe aktiv, dhe me thonë qatë klubu. Në gjithë mund, kër kemi shkue, kemi marrë pjesë dikun, unë e ku më dhejtë kolonën e shikuesve. Kam sorë që kanë shku me këshyra ata qysh po masën. Ti është integrimi, ku integruosh me gjitho... Mirë, po kur dësha unë vetë me shku edhe unë atje me marrë pjesë. Atje, ato grotë thanë, sopi, ti rrinë shpe ma mirë, se ti kohli s'ki, ti nuk i provoj, mas 1 ore, 2 ore që dharapojsh me kohli, ty du të me të qunë në spital. E vërtet, pëse? Po, se nuk është letë. Po, nuk është letë. Unë e thash unë, po provoj, po i. Po rezikoj? Po. Se ne shqiptarët jemi shumë popull që rezikojnë. Ato, thëshin, keme na prish loje neve. Nuk e bërë ushtrime. Po, keme na prish, du të me shkaku, ju tane du të me ndërprejat. Manifestimin. Manifestimi, po. Sportiv. Qashtu në ngula kom, thash, veç po, njeri ma dhe ke kolin dhe më thonë, disponime, kesh asish problem, edhe shku. Po, ta shune pe kalëzaj, ma në fund të ne, ato që ka këmbon une, që thënë na, pleshtë është në du të mja ditë halin vetin njeri edhe, shku ma atje, po vrapoj me kuala ato, gratë më veçin, qushje, apo mund është, hajtë, po marë qushja, hajtë, mas 4 dit, zgjote kjo. 4 dit? Po. Gara, kalorimi ka? Jo, su kon gara jo. Spontan, vetë për neve klubin. Po, ekskurzion me dollë, për gjdo dit mi ngo kualt. Po. Edhe atë u habetën, pse kë njeri që ka u bo me to, s'po ankohet kur gjë heq. Po, se në dhomin kom të dhomin shpina, ku e di unë, tane, për moshku është pak mandresh, se për femna mi ngo atë rrugë atje. Edhe, kër e bitesëm atë farë manifestimi, shkum tash një mbromje aty në hotel, edhe pe diskutojmë kosh qysh, tek, që ka kemi prijetu, krejta, ne, edhe zënë me më vetë, mu qysh për një vetën, thash që unë për ju kalëzaj qysh për një vetën, edhe u qova une. Po, trap, edhe ja këm njës për jeki farmerkat, aty o, qka jetë u bon? Thash që ju kalëzaj. Unë e pa ta morë një shpuz të hodhë aty, si të na që thëshin shilte. Po. Shilte, apë den. Po, kuptoj. E pa ta shti në rëfuni farmerkave, trak, të dionët, trak, që me najtë butë. Sa mirë. Në kole, trak, edhe unë 4 ditë pa kur farë problemi. Sa mirë. E të ne aty kanë kesh, shumë kanë kesh... Kreativiteti? Tanë kohën e kanë diskutu që ato... Pastaj sigurisht edhe ato, unë po them edhe Zvicranë kam su prej njëve. A ke lidhje ende me këtë klubin? Po, veç tash nuk jam aktiv. Sepse... Jam dëmëhon antar pasiv. është një afarist në Gjermani i cili e ka ndërtu hipodrom kompleks në Shirok të Suarejkës, quhet Agron Krasniqi, edhe ajo është kalorës, dhe i ka mbajtur para nuk e di kur vitin e kaluar, apo nuk më kujtot, ka mbajtur garat balkanike të kalorimit dhe kanë marrë pjesë mbi 7500 kalorës nga Ballkani, mirë po ai si vjet nëse e lën pandemia, nëse janë masat e pandemisë në rregull, që nuk po duket ashtu, por ai ka vendosur që në qoftë se e lejojnë, do t'i mbajnë në Shirok të Suarejkës, në hipodromin e tij, garat e kalorimit në nivel europian. Dhe pastaj të lajmëroj, nëse kur të mbahen në këtë vit apo vitin tjetër, atëherë mundesh me i lajmëru atë klubin, kush ka dëshirë mundet me marrë pjesë. Një përvojë shumë interesante, pas kanë mësu Zvicranë prej teje.
Bajram, qka kishe ndryshu ti nga kejt përvojat që e ke marrë këtu, si punëtore, si banore, si prinde, si shoke, si banori i Zvicrës, qka kishe ndryshu sot, cilën nga përvojat e kishe bartë prej këtu në Kosovë? Pyetje me ven, po shumë pyetje e zërshme. Për shembull, a ke dërgu në ide në herë? Se unë kisha me thonë... Koha, për shembull, këtu janë shumë përpikt në kohë. Te respektimi i punës. Po. Vendi i punës, po edhe, do më thonë, automatikisht, do më thonë, për cilët edhe në mes njerëzve, se që aty po fillon kretë, na pa punë, e dim që kur kush nuk mujmë, kur gjë me bo. Por të jemi sakt, kur të jemi në orar punë, jemi në orar punë. Në orar punës me respektu punën, edhe me pos koncentrimin në punë, të na është pak më ndrysh. Dhe më thonë edhe, e moj men edhe si i ri, kur jam konë atëhere, po edhe tash nuk ka ndryshu shumë. Ende nuk e kemi atë saksi, hatrim, nuk që hatrin a merë në qafë. Ne për hatër dikujt e lejmë punën edhe shkojmë se dikush për nafton pa tjetër në drejkë. Ose për hatër që dikush e ka dikend, zdi, gjithmonë gjejmë hatërën e. Po, fakt është për mu është që ajo, edhe unë nuk e praktikoj. Po, nuk e praktikoj. Kërë jam punë teme, është kërë tjetër diçka adhen, po punën, unë gjithmonë, jo që po livdona unë e shtashtë, po punën gjithmonë e këmarë me dashuri. Po, nëse nuk mu ka shku në punë, nëse nuk e konë në regull diçka, unë ju këmë bo telefon, këmë thonë, mësë më pretë nëse unë nuk binë punë. Sësë jam për punë. Bajram, klientat të, në firmën që drejton të në firmën tënde, janë Zvicran apo a ke edhe të kulturave tjera? Zvicran janë, mund me konë 2-3 shqiptarë që i kam lidhje diçka me ta, për ndryshe kretë janë Zvicran. Edhe ke kalu mirë? Po, shumë mirë. Keni kriju besim? Shumë. Shumë. Oshtë interesant, edhe në tash me të vërtet, është shumë interesant. Sa është fështirë të Zvicrani me fitu besimin? Qashto. Por kur e fiton, mandej është... Qashto. Tani unë e thëmë, besimin nuk ta folë kërkush. Pa e fitu dyqysh vetë, nuk ta e kërkush besimin. Sa jemi na besimtar, sa besojmë na të njerës edhe sa jemi na falimderus, ne shqiptarët, sa jemi falimderus, sa me ndonë të ndaj tjerve, se jo ndaj vetës, se me njëri tjetëri nuk jemi dhaqë, po ndaj të huajve amë, doko që jemi ma falenderu, sa, qka po me ndonë? Na me guj pu, edhe në kema të si shpejt, edhe në faleminera, edhe në me guj, me thonë... Njafton. Po, mu nolë pak edhe në shpirt nështë, nuk e kema ta. Unë e mendoj që ashtu. Në Zvicran, kur të thotë faleminderit, a i të këshyrë në sy, edhe shprehet ashtu edhe me kërë për shpraha. Me gjestik. Po. Dhe me thonë, na e kem pak ma obreflehlich, dhe me thonë ma si përfoqja, dhe ma si shprehija. Na ka meqë që ashtu. Po, tash nështë se dija bën me përmena, jo, po une ka pos rast në erë, që i këmë thonë dhe në e shqiptarit, ma bëj këmë thonë pëse për shana dhe. Po, ma se shoj se me konë këtë të na me punu në Kosovë, ti ma sporin sa ba, jep një 2-3 shtoga, po, edhe i thuhet zë në punë. Ky bile që ato së pëta banë edhe, është në vend vetë, do në me ju kry puna, që ta mërmenja kryës, ta mërmenja leje edhe. E une që ato nuk i kom praktiku kur për kalë gjithë drejtë edhe. Po, edhe e kom posë edhe një tjetër që kanë mësu Zvicranat për neve. Edhe na prej tyre. Jam i bindu që kanë mësu, a? Edhe na prej tyre edhe këta për neve.
Unë e shembull për marë vetë unë që kam pas disa raste, kur i në ardhë, me kalëzë një rast, një herë një polirë, sopi edhe më bënë me gishtë kështu. Po, e kuj gjestika së është e mirë shumë. Mu do këtë vetja shumë i vogël edhe. A të do kështë u bo komandant, a i tjetëri? Edhe e thira... A i ka komandant jemi ne? E thira mirë, pa kur farë nervoza. Thashe, diçka kam një lutje kam të te, po, edhe një kritik. Thash, gishtin qështu, me më thirë nemen mu edhe gisht, me ma bo me gisht qështu, thash, tu kisha lutë, a? Se lu pak më mirë. Po, mo edhe në herë, se nuk e di qysh do me edhe. Po thash, edhe tjetëren, thash, ruju kur të hom buk, në barok atje, në baushtele shumë të punu. Thash, që të gishtin, mos e doj për këtyne tjerve. Po mu e si bashkë, se veç me bo me do, unë e kujtoj që mos mua banë mua, a? Po, përbes që shtu kona. Se ka përsërit mo. Kur mo heq. Nuk e harrojnë. Kur, heq mo, heq. A i ke po edhe emrat shumë i mbojnë mend. Ne kemi shprehime i harru pak emrat. Nuk di une sa ju shtrojnë apo ku i shkruajnë, por shumë i mbojnë mend. Kjo është respekt, mendoj, me mbojt mend. Edhe ma heret që e thashon edhe, këta e kanë me shpirt, me vëmendje, me s'pëdi që shme thonë, po me vëmendje, me është i koncentrum në qatë punë, edhe kur të thëtë faleminderit, po edhe kur kona i kritik diçka, po tane edhe të emni. Dhe më thonë, a e din që sot ka me punu me ty, ose je punëtori tina, edhe emnin a i gjithësyshe. Por edhe i takon rrugë edhe nuk të harrojnë, ki pas kolegi para shumë vitësh, edhe mbojnë, unë e kam harru emrin, nuk di pse, ndoshta këta e kanë pos jetën ma të se neja, po nuk di. Vëzëm se nuk i harrojnë, nuk harrojnë me falimderu, edhe nuk harrojnë me vërmen emrin. Një banor, një akademik në Zvicër, një Zvicran, kishte mësuar kohëve të fundit në penzion, kishte mësu me i përshëndet njerëzit në shumë gjuhë. E ka bo tash në kohë pandemie, me dëshirë për ndoshta me i sjell njerëzve gëzim, se është bukur kur ti je në rrugë dikush të mirë dita, edhe më ka ndodhur disa herë që e kam pa atë njeri. Mirë po një ditë gruaja e tij më përshëndeti, po edhe pasi ajo më përshëndeti në një mënyrë që unë e kuptova që përshëndetja ishte drejtuar gabim, se nuk ishte një përshëndetje shumë e afërt, shumë e përzemërt, dhe e kuptova se ajo më ngatroi me dikant. Mirë po ata duke kalu, ajo bashorti i tregoj se nuk isha unë ajo që po mendonte. Pastaj ajo u ktheu kokën dhe më shikoi pak vëngër. Disha t'i them, këta zvicranët e kanë një fjali mos kurse në vend gabuar. Sepse unë e përshëndeta ashtu si mu drejtua, një t'ja ktheva. Por unë e dita që është gabim, por nuk doja t'ja ktheja ndryshe. Mandej ju duk pak se, unë që isha, nuk i thash asgjë, doja t'i them mos kurse në vend gabuar, sepse mirë më prite, mirë t'a ktheva. Po tash, si jemi duke kalu me zvicranët? Tash në këtë kohë, apo kalu mirë, a keq, a her mirë, a her keq? Tash, s'pëdi me thonë si lulla plakit. Si është ajo lulla plakut? Lulla ban tëm? A tëmi kemi punt? Jo, pe kalëzaj një... A i kemi tëm punta? A i kemi keqa? Jo, ajo, bashkë që të jem të kalëzu, a i shkon një plak, një heret qoban me dhane, den edhe tjerë qoban këta të rritë, shkojnë e takojnë atë plakën e përshëndetin edhe thujna e pështjelëm, ka një cigara e plakët edhe ja, Allah, s'muj thëtë shahadin edhe së më përnën thëtë mo me pështjel doan. Ta pështjelëm na një plak. Po, hane. E morin këta ja pështjelën një cigare, po ja qesin pak doan edhe pak bogël të kollit. Po, pak njëren doan, njëren bogël të kollit dhe ja pështjelën mirë edhe ja jepën trak. Lullën. Ja dhezen. Po, ha plak, që shpëdo këtë? Thëtë vëlloj beaj, thëtë nuk e di, thëtë. Fut mirë, fut keq. Po, fut mirë, fut keq. Kur ka ronë dohan mirë. Po, aty keq, edhe këtu. Bjen në i rast, në i dishka, me një herë,
në lojme në këto kuptohet, për neve si bliki, si çdo kënë shkruan me germat mëdhaja. Po, e kanë, kjo është gabim. Po tash rinia jonë, për shembull, si me sport, si me punë, si me tona kina, por ki mjek, ki kanë rri, po populli shqiptar këtu në Zvicër kanë rri shumë. Po, kanë rri sot ki bankjere, mjek, inxhinjere, në policie, në zëdhënje. Por, unë e mendoj se si të njeri, që nuk e shkel kombën e ti, ka me qenë më i bekuar. Kjo më duket është diçka që e kemi me lindje. Njeriu që unë e kam brejt gjithmonë njerëz që janë advetar, gjithmonë përparojnë më shumë. Domethënë është e shkruar që mos t'i shkelesh rrënjët tua, sepse në momentin që i shkel rrënjët tua dhe kalbesh. Kur ke ardhur këtu, a na tregon drejt a je mërzit, se unë për vete jam mërzit në fillim, jam mërzit edhe nëse nuk e kam shprej, po edhe kam pa ëndër se fluturoj isha, se shkoj isha në shtëpi. Se unë i shikja të gjithë, por nuk më shihnin mua. Do shta ka fluturu shpirti jem, nuk e di, po ti a je mërzit edhe për kënë je mërzit më shumë? Po, unë veç deshta edhe pak diçka me shtuë për Zvicrant ku ketë si po kalojmë, raportet tona. Në një shembull që tashti me marë, kemi Ilfete Fonaj. Po, kam rri shumë. Të më thonë me modhja e kantonit të Lucernet, e këta krejt e respektojnë. Po. Krejt e respektojnë, ha? Dhe më thonë, këta janë në respektin këtu më të fortë se na, si kom. E tash po dalë të mërzia. E kam ftu Ilfeten në emision, kam bisedu me te, javën e kaluar, dhe më ka thënë që pas mosave pandemike, edhe ajo do tjetë pjesë e emisionit tonë. Ku ishit... Ta është e mërzia, normal që jemi mërzit sigurisht edhe na, edhe unë jë mërzit, unë po kalëgjej si shkurt për më shoj, njëherë jë mërzit kër i marë të kënena, ose me thonë me lëtë në sy i me arë të kënena, se kemi lonë familjen kreta tje nonën e motrat e vlaznije, me gjallare e kret, po edhe rrugë e largë, amon po më rrim, kur po më rrim. Po pe këtu kër i minis me shkue atje, apet me lëtë në sy, a mund po më rrim. A mund po më rrim. Edhe njëherë me përqafu. Se kemi qenë edhe me pushtus. Po, jënë konë të lashe në të naunët edhe rrugët edhe... A këni shku shpesh në atë kohë ti me babajnë, ndërsa nënën e ke pasur atje? Një kodë gatë nëna në fillim atje u konë, po. Vetëm ti ke qenë me prindjen? Po. Se je ma i madhja? Po. E tash, me sa e di, me sa kam dëgju, nëse është e vërtet, se gjithë familja jote jetojnë në një apartment, në një blok, do me thonë, e kini marrë një blok për vete ata tjerë. Tri palë. Do me thonë, aty jetojnë në një dhe prind jetojnë, motra e vogël edhe vllai i vogël. Dërsa ti i ke vetë dy shtëpi. A ke punu ti ma shumë? Po. E unë jem dollë pak shkaku i venit i tokës një, se unë merna me qato me natyrë, me e du natyrën shumë. Je njëri natyrës. Po, edhe që ajo konë edhe shkaku që gjithmonë kam lypë diçka me mujtë me përjetuë një tro, si me thonë, vend lindjen, edhe nëse s'mon krejtë. Ti ke kërku me undi si në vend tonin? Me undi pak si në vend temin, në borin, me pos pëme, unë e kumaru një farë si lumë, në formë lumët, me gorë, me krejtë, me ujë, me krejtë, me ma që pak modën. Me pesh. Po, me peshi, me... Edhe ke plumba? Po. Pluma kam që moti kohën në Zvicër. Po. A i donë plumat, a e ke pasë edhe në Kosovë pluma, po? Kom pasë edhe në Kosovë, si thmi, po atëherë, ta më një bëjsha i qitë shanë vipa, kur që isha një ditë e boba mi ka hupë krejtë. Se a nuk i donë ta? Po, jo, si dojshin ata, po. Ta në si thmi, kja metin e bëjsha, dhe bëjsha apet, një ditë e mi heke krejtë e qështu. E kanë shkru edhe mediat se e ke bani parajs atë. Po. Po kanë thonë se edhe flet me kafsh, si e kanë mendu kështu. Gazetat kanë shkru se Bajram Sopi flet me kafshet. Mu më ka shku mendja, ka mendu se kur ke ardhë, je mërzit. E ndërsta që ajo ka qenë që ti ke dasht me kafshet, je kuptu me njerës si ja ke di gjuhën. Jo, nuk është ashtu, po gjithmonë, unë e natyrën e kom dash gjithmonë, dhe më honë edhe jam i lindën, dhe më deri 11-12 vjetë, kur im dalën e pikatunit, midis një malit aty, dhe më thonë
jam I lindur në Katon, me këtë kemi pas atje shtazë, shpezë, kreta. Po e këtu që lidhun e gjithmonë jem koni lidhët me natyrë, dhe më unë edhe punën tash që... Me kafsh? Po, 20 e kusur vjetë punoj qatë punë, dhe më unë në për me droj, me gurë, me qëto puni punoj. Po, të ne kafsht janë, si cila kafsh, kërkush nuk e ka bo men që ta që kontaktoj ju në qëta njerëz, edhe në që mund është edhe peshkin me mësua, edhe po mjë punë I ku mësu I thiri, po që aty të përgjigjës mujnë, me më dhonë me goj, po me vepra. Po, unë I thiri peshqit, krejtë më vinë, edhe munduan me dalë deri... Pas teje? Po, hypen në stomë hypen, edhe... Kur je ofër e vrejnë ata? Po, që shë, mënin e vrejnë, vinë krejtë, po, vinë krejtë kur I thiri, veç I thiri me fishlima, po me zonë, po, vinë. Që për tjera që po foli për pluma e këto, ato është pak ma... Pluma, ke... Po edhe peshke. E pula? Po, kam edhe pula. E knojs? Kam edhe knojs të Kosovës që kam knojnë. Knojs herët të Kosovës, se ata falistin e hipodromi që e përmenda, e kanë dënu për një gjeld që ka këndu në ora 4 gjysht më gjes, sepse gjilat e Kosovës po ndoj kanë më herët, edhe e kanë dënu, njëherë e kanë kritiku, komshju I ka thënë, po këndon gjeli ju të herët, po ma ndjerë gjumin, kjo I ka thënë, ja tje ku është, nëse ke mundësi me mësu, mësoje. Por, a I kishte mbledhë në shkrimet e fshatit dhe e kanë dënu 8.200 euro dhe u dasht me prej, mandej gjelin e Kosovës. E tyja nuk po dënojnë ka... Jo, përbes, jo... A knojnë ashtu herët, 4 mëngjes? E pse knojnë gjelat e tonë ma herët? Knojnë... Nuk e dija, jo, është... A që atëherë knojnë, jo... Kretë gjelat knojnë qatë ko? Jo, se prandaj unë kam dërgju se shumë njerëz janë dënu për shkak se kanë sjell gjela nga vendlindja, sepse ndoshta atje bëhet dritë më herët, edhe gjeli është mësu në atë kohë me këndu, pastaj ju anë nxjerr gjumin këtu. Jo, unë nuk besoj, nuk besoj. Jo, unë kam lexuar edhe në Google se mani kur dëgjova këtë rastin e këtij afalistit, hyna se unë kam shkruajtur edhe për mediat për këtë gjelin, që u dënu 8.200 euro, unë kam shkruajtur dhe e kam vrejt mandej në Google se shumë njerëz janë dënu. Nuk është vetëm një. Shumë herë ishin dënu, por kujdes. Tregoju gjelave. Unë po edhe gjelin edhe mund edhe ato me mësua. Unë I kum pas para një 4-5 vjetë, një 2. Po, ata si ju thirsha, knojshin. Një rast keme diplomagji në Qyreq atje, edhe dikur mas gjysës natë që mi këthyë, po e patëm qatë bisetën e punën e gjelave. Edhe unë e thash që ta është lidhme me kusht, kur të shkujmë, ata me sigurie në shte edhe shofin që të mision, edhe keshin apet, ta shkujmë, dhe unë u bëj këtë dikun ka ora 2 me nëgjesit. Po, thash, si t'ju thamë, thash, kemi me shku kadal, jo me kere me shku dhe poshtë, si t'ju bërtas. Hajde, kanë me anis me knu, qështë nuk knujnë, thash e hupi kuste. Lumave? Jo, knojsive. A knojsive? Po, apo gjelave në Shqip. Po, edhe knojsive dhe gjelave të dhe jume. Kërja ka njës të dhët me knu për me njëre, kje vërtet është. Interesant. Po, a më tash, para se mu zdri... Se ti I donë kafshët, ndashta kafsha e vrejnë, kafshët që I donë ti. Gjithqysh, se mu për shemull në për klient kam këtu si cila shpi ka qenë. Për një, 2 I kanë, edhe kanë herë kërë kom shku seftja, diçka, dhe më kanë thonë a frigosh për qenë, jo, ata vinë, të unë në bre, asë si këshyrë, ose nartë shumë, si tjena I një I mirë, luj me ta, nuk frigona, edhe shtazët e diktojnë pak njerën, edhe që I danë edhe I respektanë. Ma mërmenja mu. Po, mendoj se e vrejnë kafshët. Se unë njëherë kam pas vitin e kaluar një plomb, I cili kishte qenë të editarja ime, dhe unë e pas se diçka ishte I smur, e vrejta. Mandi kër u afrova, u largua. Por pastaj unë më randër men me I lënë catroha buke, tash ndoshta e vrejnë se po du me ndihmu edhe këta jetë. E vërtet u këthyje, edhe nuk ka ikma, mandi e kam bajtur në shtëpin time, një natë,
të nesër, edhe i kam vënë pak mollë, pak trua buke, u duk se filloj me u këndel. Pastaj e kam thirrë mjekun, se thash ndoshta ka ndonjë smundje, mjeku më tha se po vjen, por nuk erdhi fare, ndoshta u frigu se mos ka koronë. Mandej mjeku më tha lëshoje, tha. Lëshoje, tha se ndoshta u këndel, edhe tash është më mirë. Nëse fluturon, tha dije se është mirë. Mandej, pse ai kishte pasur krahët i kishte pasur me një ngjec. A është e mundur, se kur e lëshova, mandej, se unë ja pastrova ato krahët, pashorët tim ja pastroj, kur e lëshova të nesrit, a i fluturoj, edhe mu duk se ishte falemderus që fluturoj me shumë gëzim. Po, kush e ka bat vepër, a janë të mbrojtura kafshët? Në Zvicër kam parë aty afër meje është Silvald Mali, dhe i kam pasë edhe shtëpizat në përdrunj, qertët e drurit që i kanë bërë artistët, skulptorë, ato kanë numra, të me thonë edhe shtëpizat e shpezve kanë numra. Por kush i ka vënë në krahët e zogjve në gjithës? A nuk është kjo gjuna? Është gjuna, sigurisht. Po tash, unë mos jam plumagji, unë e di që shka ndodh ajo, se nështë me siguri edhe unë kur jem konë ma i ri, i kom bon këto, tash nuk i bëj ato. Po aj mundet më kënkon aj plum që o ble apo o morë në një mënyrë që shdo koft, prej dikuj tjetër kuj, edhe tash për me i nejt plumi ati aty në shpe, deri sa të mësohet aji, të mëson venin aty, aja ka lidh kraht me. Por kjo e dhemshme, sepse i bjen ngoj qenit, apo ngej tujkut, apo? Shpesh herë ka ndodha, po moca e zenë, sa i që mos muj me flitirua, dhe më thonë, mundet me zonë edhe moca, shpesh herë i mytë moca. Po, me mirë nuk është, po, ndodhin këto. Ato në plumagjie ka po. A kanë të drejta kafshët e janë të mbrojtura me ligjin këto? Në teori. Teori? Në teori. Mu më mërmenja që veç në teori, se në praktik ju. Po. Të gjitha. Edhe lopën, mas pari me marë lopën, edhe në qëtu në që Zvicrën e mirë, tonën Zvicrën e mirë. Po, rahati. Dhe më thonë, lopët, së është e mundën se i kanë quë deri në qatë nivel që ja kanë bon gjinin lopës me qitë 60 litra tomël në ditjet. Dhe më thonë, aja është munim për atë shtazë. Po, tash pak i kanë reduktu këshe, po pak është të dënë. Dhe më thonë, nuk është e drejtë. Unë e shofë që ashtu. Nuk është e drejtë, unë kom pas rast 3 bujgjve këtu, me ju një mu, një rast të konë më ndrysh, atë 2 raste ju konë që ju ka rallë ljopa në atë grupën ku e qesin plehin. Dhe më në aty është uj. Edhe? Edhe kanë thirë, edhe një kam një, rasisht kjo kanë do edhe, njerë bile u konë qëri, njerë këtu në Lucernë. Edhe kam shkua me një mua, edhe që aty kanë mungu për shemull... Mjetët, që janë dhe këta të gatshëm, sa, si kur edhe korona i ka zënë shumë të pagatshëm dhe Zvicranë. Që ato kilogram që kanë mungu, që s'kune kanë qitë për shemull 2 veta, sajnë konë aty, jëmë shkua dhe unë edhe kemi nëzirë lopën. A ta kanë donë na i të shmim për kurajo civilje? Falem derim, po. Amo dhe të thamë që une nuk e shofë mirë, kom pos tjetër në rast kër unë ka thirë që e ka pos një lopë të pjellë edhe jëmë qilu unë aty ofër edhe më ka thira, hade ndima, hade, oke, jëmë shku. E kom po vetë me sytë mi, që vichin nuk gudzan lopa mi morerë. Do më du të mi alargu sa ma shpejt vichin për mësë mi morë lopa erë. Se? Mos me pal lopa tane, mos me lyp vichin. Do më nëna i veç largohet në tjetër shtallë, lopa jetë vetë, edhe vichet i jepin tane me kofe tomel, nuk e lanë me thith nonën e vetë. Do më nëna unë jam kondra. Unë jam kondra, kjo është e vërtet, ha? Po tash në vjetë e funit, ja ka njësë edhe këtu, po me i lonë natyrë. Edhe me, po, mës me morë tomlin për vete, po me lonë vichin me thith, edhe në livadë, të thith mund knoqë, të zemra kër isha në livadë, edhe po dere frek nuk u konë, edhe ko halo që janë qashtu. Po, dhe më honë vicit i open me... Me traditat vjetra. Po,
nuk e lënë me... Dhe më thonë, ajo nuk është e drejtë, jona. Së është e drejtë. Pse kanë dashur me ja caktu sa me pikë e jo, sa don viçi. Jo, për normal edhe ashtu, sa tomlin e morin e shesin, adin. Ta e kanë bërë shtetin me kursime. Po, ama unë jam kundra se ata lopa e bën tomlin përveç, jo për neve. Vici mas po këti merë. Po, e vërtet. Shumica edhe Zvicranëve mendojnë kështu. Bajram, ne jemi falenderus ndaj Zvicrës, me gjithatë momentet mas vështira në jetë miku, momentet mas vështira të jetës shqiptarve, Zvicra i ka hapur dyert për ne. Po. Por, çka të mungon ty, edhe pse jemi në një vend shumë të pasur e shumë të fortë, se fundja jo që ne kemi ardhur këtu me vjel, para se nuk i fitojmë letë, unë personalisht shpesh punoj edhe qëtunëve, por e dim se kemi një standard të jetës ma të sigurt, se jo që përna i falin, ose se po kemi atë shumë para, dhe ne këtu po, kemi një standard të sigurt, por me gjithat neve, si kur kemi malë, sërish për vendin tonë, si kur ajo balta atje na duket ma e mirë. Qka të mungon ty prej atje? Qka është ajo që se ke, që nuk të bëhet Zvicra Kosovë, me gjithë këtë standart mirë që e ka? Shumë zërë është me... Gjithë shka të mungon? Po, gjithë shka, dhe në veç një për thamë... Ato odat e sharkijës? Po, në veç një për thamë, menoj kanë herë thamë, atje në vend lindje, dilin zendrësh. Edhe qili është ma i kalë, kërë unë e kam vrejt. Përbesë mu më do këtë thëmë dili atje në mandresh në zendë se këto adhen. Gjithë shkofi më ngan. Po. Do me thonë, e ke bon një jetë tanë këto, edhe e fletë gjermanishtën, si kur që e flasin zvicranët. Njeriu ty nuk dalon që je shqiptar. Kur e flet gjuhën gjermane, aq mirë që e flet. Edhe i flet disa dialekte, që vetë zvicranët kanë problem me dialektet e veta, e ti i flet 3-4 dialektet të tyre. Sepse dallohet dialekti bern nga dialekti Qyrihut apo i Sangall e Lucern, ndërsa ti i flet disa dialekte. Edhe sërish ki e ndjerë mungesën e atë vëjot. A ke gabu ndojherë kur ke ardhë fillimet e tua, a ke bë gabime në gjuhë që të kanë qeshtë ndojherë, atë ka ardhë i nati? Shpesh herë. Ki gabu? Shpesh herë kun gabu, se une kur nuk jam ngushtu që thëjmë na, po për me folë edhe, po une e kom ditë që... Pse më ngushtu, po gjuhë e huj është? Po, une qysh në fillim, kom folë more prapë që thëjmë të na. Pse, e kom ditë që aj qore s'ko pa më korrigjua, edhe aj ma mësën mu gjuhën. Po, se integrimi është obligimi të dy palve, edhe atyre që vinë edhe i vendasve. Shkon bashk. Unë e kom full shlirë, edhe kom thonë edhe një tjetër vend, bile që e kom pas përmen, që unë kom full shlirë pej fillimit. Edhe unë e muj me thonë shumë shpet e kom mësu gjuhën. Për një 3-4 muj e kom mësu gjuhën, bajag i mirë që me ditë so pe din këta tjertë. E fmit, si ke folë me fmit, e din gjuhën Shqipe mirë? E din, mirë, nuk muj me thonë mirë se di ason, Gjuhën Shqipe? Gjuhën Shqipe, se ajo po në rënë gjuhën Shqipe. Se ke ardhë dhe te shumë i ri, po a e dojnë Kosovën, a shkojnë shpesh në Kosovë fmit? E dojnë Kosovën, nuk muj me thonë që kojnë për ta, po e dojnë. Se një rast kesh para një 2 vjetë, 3 vjetë, kesh në Shqipni, me grunë edhe me 2 vëgjlit. Djemë të vëgjel edhe bab, hajde apë në qënë Kosovë, i thash grus, shumë re, po dojnë me shku në Kosovë, shumë mirë. Mërë mirë edhe mu, edhe i qovë, edhe në Kosovë, po pëse ja. Mirë shumë. Në me thonë Shqip flasin mirë. Po, flasin. Ma i vogli pak ma lekshtë, sa ta nërë me veti fullin edhe të në e shkolla jo, veç i knoqen jam, nuk e kanë harrua. Mirë shumë. Po, edhe s'mujt me harru sa t'ju bëj poteru në përshpi me Sharkia, me Qëtelia, me Musafir, me dishka, po. Dhe më thonë, e kanë edhe kulturën edhe gjuhën, nuk e kanë harrua.
E ti vetë apo shkon shpesh në Kosovë? Këtë në erim shku ma shpesh. Ma shpesh, a? Po. E pse tash? Tash e... Po njëherë kam dëgju se s'ke shku me vite, pse ke pas në kohën e Jugoslavis, ke pas probleme me pasaport, edhe nuk ke shku shumë vite, pastaj vetë pse s'ke dasht me u shkrujt si Sërb. E vërtet është. Se kemi qenë atëherë nër Sërbi. E vërtet është, e vërtet është. Kur ka ndodhë kjo? Po, kjo ka ndodhë, largë para lufte u konë, unë e një, nuk e di sa vjetë nuk im konë, shumë gatë nuk im konë heqë. Për shkak një letre? Po, se qëllova njerë në konsulat në Cere. Atër ka qenë jo konsulata e Kosovës, sërsa atër nuk kemi qenë Jugoslavis. endet kemi qenë pushtim, e ti ke qenë në konsulatën e Jugoslave të Ciriut. Po, edhe atë, kur e ka shoh ai konsulli një grue, shqiptare një grue, ka qenë mosh. Konsulli Sërb? Po. E shoh? Po, e shojti, shumë ranë e shojti, edhe i tha, shkon Tiranë, shkruj latinit. Këtu shkruhet veç Qirilit. Dhe më nga gjuhën e. Edhe shumë e këm një vetën keq, po kalë dhe drejt edhe. Po, nuk, dhe më thonë, edhe keq, edhe e këm një vetën shumë të vogël që ka që qështu. Që s'kam që ka me bon, edhe me nitu e shoh një non shqiptare, po edhe nuk ki që ka ban, ha? Po se e huja është atë, dhe më thonë, s'ki që ka ban, ti në tokë të hujnë, ha? Po se qatë ju mundet me mshile direkt në Beograd me të quva, edhe thash ndodhe dhe muna, ashta une me dëru sune dëraj, me bo s'kam që ka me bo, nuk është e jemja kur monë në qatë derë si më hi. Kom najtë pa pasaport, une nuk e di sa vjetë këto. Të ne kom pos, jo mu i me thonë problem, së është taj problem që kom pos me këta, po kom pos diskutim se mi lëpshin 25.000 fronga depo me ma vazhdu o zvojzen. Po une, i pata bo një tjetër, shkova në komunë, tha shkruj një letër që të në koftë, për me nruë feje, nacionalitete, këto, diçka thash këti i nërëj i martë që tu i Zvicrës ku jem të jetu. Po, e jotë Sërbis, as Jugoslavis. Po, edhe e kom gjerë Auzvojzin që ma ka lëshu kantoni Lucernë. Thash që kjo është original që Lucernë ma ka dhonë. Nëse nuk kam drejt, as kantonin me lëshu, nuk kam me lëshu. Po pej Lucernët nuk mujnë me më qitë. Edhe që shtu komet, mos më kanë ngu s'kur, ko sheq. Asë më kanë lip depo, mi kanë vazhdu me letra, me bilje dhe grus, në qatë kuja kom pas bo. E registrimin e fëmijëve, si e bëjshit atë ko, kur linë qenë fëmijët, se fëmijët tu kanë linë të? Deri një kohë, 4 fëmijë e parë që kanë linë, nuk kanë pas problem. Po, fëmiju i 5, kur ka linë, u konë bashkë qajo kohë, qatë herë, përputhet me qatë rostin që i kalëgjovan konsulat. Po, më lindi edhe shkova me shkruat e ku në komunë, kretë dëmëhon rëthona e surse që aty ku jetojone, që aty i shenojnë. Zyra e regjistrimit. Po, e regjistrimit, më kanë thonë nuk mund dhëtë me prunë shtetësin me pas. Shtetësin. Po, thash unë jam... Shqiptar. Shqiptar, unë jam pa shtetësi. Pushtim. Në pushtim, s'kam. A e kuptonin Zvicranat? Jo. Sepse këta edhe kërë e kuptojnë, shikojnë drejt ligjin, që ka po thot ligji? Jo, unë pak kom pos në diskutim shumë me ta në qatë kohë, po edhe unë e di që i dhashin ato shtetësin. I dhashin me, i bleshin me pare, 100 marka, 200 marka, po... Këto i qëtëshin? Jo, të na. Në ashtu edhe këtu ka pas me ble. Po shtetësi sërbe? Po shtë sërbe, po. I lipshin unë thash kongula jo. Po, bilem kujtohet rasti mas diku një 6-7 muj. Apet ma shkryte një letër edhe në pej komunës, dhe ma gjithë qysh me shku atë, thash grus, bëna djallin gati. Po, thash edhe hajde po shkujmë. Shku ma tje. A në qatë kohë, gruja jeme, ta shau konë ajo shkaktare, apo baba jem, dikush për familje kanë marrë vesh që është puna, e këshin pas gjithë qatë fletën, qatë
shtetësinë e serbe. E këshin pas morë që gruja pa thonë, thash unë s'ja jep, se s'jam serb. E kur shkova në shalter aty, mora djallin, i kështë bo djallin 6-7 muaj, e ula në shalter aty para aty në punojzve, thash, rezultatit e unë që këtë, e ju nuk e di. Thash, ky po rritet, pa registrim, koqak është, po ky po rritet. Thanë, së në shkon shkollë, thash, më shkoj në shkollë, plumagjibi le bonhet i mirë, që ato për ju garantoj. Po, qështu konë përbes? Thasha, Bundesratet ja thash një fjallune, atyne ja u këmë thonë këtu nuk pe përmenin në gjuhë Gjermane që ka i thash, ashtë aj. Tha, për qitë fjallë shkoj në burg. Po, thash, une shkoj në burg për qitë fjallë, po, nuk ka njerës kush i kalëzën ati që ka i këmë thonë në. Thash, si ju zgudzën i mi kalëzua, që të jo problemi. Thash, që une pe i burgit ashtu jam i pështu. Se ju nuk keni gudzim me i kalëzu që ka i këmë thonë në që është aj. Se me Miloševiqin, thash, kanë bo diçka ata, na i dil, lyp A4, 200 mark me pru këtu në qëmë sërbë. Po, edhe shkurt, po kalëzoj të në më lutën ata aty, thash ju, se thëshin ki problem për me registru, thash, vetëm se ka me audhon atë letrën se gruja, thash e ko, nëse më kalëzoni kush ka problem, a unë e kam problem, a ju. Ju keni problem, thash që keni një koqak këtu, se unë e s'kam problem, se për mu nuk është koqak, se unë jem baba i tina. Po ju keni problem që su ne registrone. E atëherë thanë po, na problem, edhe kretë shpenzimet ato, thanë po t'i hiko, me po t'a përkthemat letrën e krejtë, po e pranun, edhe shpenzimet, thanë kreti ki gratis, veç ana që atë letër të krymë punën. Tha se mire ki se na kemë problem, jote. Edhe u kry, veç dhe më thonë nuk jenë konë këtë punët, edhe këto mirë kot. Tash ku jeton, jo s'kanë qenë në vatë. Ku jeton ti tash në kanton të Lucernit, apo? Kanton të Lucernit, që aty? Për para këm jetu në qëri një 7-8 vjeta, 10, qështu. Po, të ne pe që më dojnë në Lucernit, që aty jam non-stop. A i ke mirë me banorët? Mirë. A kaloni mirë? Mirë, unë nuk kam probleme, edhe që theti porësit për knojqe për këtu, nuk kam kurfar probleme. Të më hëmë të unë mujnë edhe këshia vinë, na herë kërë vinë musafir, e din që e kanë të lirë me orte, unë në barë me i, me shetit, me dollë ka liqeni poshtë, mi këshyrë shpest, asajde, shtozë, peshqit, e ke bosi kopë zoologjik? Po, atë? Janë të lirë edhe vinë me qef, e di që vinë. Po, ata që e din vinë. Ata që të njohin? Po, edhe nuk kam problem me kojshi kur heq. Asë për knu, si e theti poshtë, qëfartë. Ata kanë qef me një e bile. Fëmit kanë marrë profesionit e tyre, apo punojnë? A e kanë profesionin tënd, apo kanë bota shkolla? Profesionin tëmë asë një se kanë marrë. Asë një? Po. Ti e njëri natyrës? Po. Bajram, une e kam vrejt, kam lidh disa gazeta, se Zvicranët kanë shkujt shumë për ty. Po më ka bo përshtypja mas shumë ti kjo fotografia, me të regu për publikon, këtu je me disa shok, je në Zvicër dhe jeni me Sharkia. Ku erdhe ai gazetari? Këtu u konë një rast një gazete Lucernit, po që është konë e thirrne prej një shefit një firmës, në ndërtimtaris, ku jënë konë dikun një 75 shqiptarë. U konë firme madhe shumë. 75 shqiptarë në një firmë. Po. Edhe a i shefi ka pos, dhe më thonë, provojt mirë me punëtori, ka pos. E ka dosh njëherë me aboni një befasi punëtorëve të vetë. Po. Edhe ka rezervu një salë të hotelit, atë edhe ka vetë dikan që ka mujnë me ju bon këtyne, edhe në kështu bashkë, që ko gjakohë e moqme o kjo. Edhe dikush ka propozu me shku me ju bo muzikë, na me instrumente, me qëtëlia, me Sharkia. E aty jam une, vlau jam, i dyti, edhe janë një 2 shokët një katunit aty ofër në të buhet. A ishte emocionuse për punëtorët? Shumë.
Shumë u konë, edhe na e patëm organizu që ashtu që kur t'him derë, mas i t'jen krejt mrena. Ju me himë shatia. Të juro. Edhe u gëzun shumë ata. Shumë i gëzu. është momenti i pa harru shumë edhe shumë zërë me përshkru. Edhe më pa thona i shefi mi o thonë me ndi vetën të lirë si kur në Kosovë. Me knu, me bërtit, me lujt, pa. Si në shpitanë. Pa keni nejtë shumë dhe i vunë? Këmë nejtë dhe ka 2 anë 3 anë nuk unë këtuat bashkë mirë. Pa, o kone rezervume për neve atë. Paska, vërtit paska zgju shumë emocion. Pa. Këto je me plumbë? Po. Se ka shkuj kjo gazeta? Tu u konë një tjetër gazetor, dikush nuk më kujtohet, nëjse një gazete, edhe kjo e Lucernet, po, ka shkru për një familje, për familjen teme, kuptohet, edhe për një familje kroat, që janë dentist, u konë. Por ma shumë, kishin shkrujt për ty. A ishte një mjek edhe ma shumë? Fakt se kanë morë dhe materiale që ka bëj me pluma e krejtë, që jëmë konë qendrët katunit atë bashkë. Po, edhe që jemi konë të integrum, dhe me thonë, që ka dhe ma heret, dhe në kom marë pjesë në për shumë shëqata, e më ka njoftë. E këto? Edhe këtu janë të qymezi, kur më ka orë një, a i nuk jeton më një gazetar që konë vetëm se për shpes. Vetëm për shpes? Një Adolf Scholl. Po, është i ndjerë. E ka orë me i pa shpes të tua? Po, edhe ka shkru shumë, edhe ata naltë janë plumat e mi. Ta? Po. Si që unë këta dhe i pluma? Po, Gjyli. Gjyli? Gjyli. Janë plumbat huja, e nuk janë tonë? Se ju i ndani plumbat edhe plumbat e Kosovës, plumbat e... Po, po, këta janë plumbat tonë të Kosovës. Po, e këtu Bajrama ke punu si... Po, këtu moti ko është, në kanë morë si model, si shpithojnë tash. Model për me reklama. I ke punu si modela? Pako. Pako, unë e kom punu vetë qitë gazete, një 18 vjetë. 18 vjetë ke qenë si bashkëpunëtor gazete? I kom adresua. I kom adresu gazetat, po. Ma ndej edhe ke reklamu edhe robat e... Po, më kanë thirë, po, në herë më kanë thirë me reklamu robat, po. Prej modelit, ma ndej në kopshtar. Po. Por afarist në firmën tënde. Po. Bajram, për këtu kanë thonë se e flet me peshqit. Po, këtu është të konë një televizion i Zvicrës këtu. Një herë kanë bo një gjirim, po, shkoku i peshqive, po. Kanë doshtë me ditë për një me që ka jem të bo me peshqit, ta ne u konë edhe në gazetë. Kuj ke bli peshqit, Bajram? I kom morën e vetë, shumicën i kom zonë, i kom lëshua, ta shumuan ata vetë. Shumuan vetë. Po. Ndërsa këtu je, në këtë gazetën, je me një vajzë. Jo, djallë është, i 4. E flok të gjata. Po, u konë... Jo, në ndova se vajzë e flok të gjata. Me që ka pas flok të gata, u konë si qiku do këtë. Kush është për djallë? Po, është Suadi. Suadi është djallë i madha? Djallë i 4. A djallë i 4? Në vërtet, fëmija i 4. Po djallë i 2, që i kam 3 djallë 2 qika. Me i marë. Po, edhe këtu u konë një qaj Adolf Scholl, ka shkru shumë për që të... Kjo gazetat është bota e kafshve, tirë velt. Po, që është tirë velt. E pas një pas gjelin këto në... Po, jem konë në shumë aktiv në atë kohë, kështu që kanë pas gjithë herë kanë ardhë. Po. Bajram, nga regjia, më bëjnë me dije se ka një mesazh për emisionin, regjia?
Bajram ishte një përshëndetje me një vijë melodike me qifteli, e dërguar ekstra për ty. Kush mendon se ishte? Definitiv Hava Bekteshi. Lumt. E ke njohur, edhe unë e vërtet e dalloj, edhe unë e vërtet e dalloj qiftelinë e Havës, se ka formu një identitet vetin. Po unë se dija e dinti se ajo u konë edhe musafiret e unë një disa ditë. Edhe e di mirë që shi bjen ajo qitelis. Ajo, unë mendoj se ajo do të ketë sukses gjithmonë me qifteli, sepse vërtet është e dashuruar me qifteli. Ajo nuk mundet pa qiftelin. Si keni kalu, kur ka qenë? Shumë mirë, u konë para 2 vite. Unë kam mendu se e një vetëm nga koncertet, apo? Jo, kom pos rast edhe me najtë në Etnofest, në Prishtinë, në Kosovë, në fshatin Kukaj, po jemi taku edhe atje një disa ditë kemi kalu bashkë. Hava po e reklamon për të mirë, është një ambasadore e veçantë e kulturës tonë në Filharmoninë Gjermane, ajo është gjithmonë prezente, tani veç është duke përgatitur një këngë të re, duket me sa e di këngën Vin Vaporat, ose Ku të lash moje mira, duket moje mira more. Nuk e di, është duke përgatit, tani është edhe punëtore e konsulatës, ka dërguar edhe një mesazh me zë. Ka dërguar edhe një mesazh me zë. Regjia? I nderuar Bajram, unë shpresoj se e ke njohur tingullin tim të qiftelis, e nëse se ke njohur reflektimin tim melodik, atëherë e njeh zërin tim. Të përshëndes nga zemra, unë Hava Bekteshi nga Hamburgu, ty me bashkëshortën e me familjen tënde dhe ju uroj nga zemra shëndet e gjithë të mirat. As njëherë se kam haruar mikpritjen tuaj kur isha mysafirja juaj në Zvicër. Po jetojmë me distancë pandemike, por gjithmonë jeni në zemrën time. Ju dua, uroj shëndet, mbarësi dhe gjithë të mirat. Përshëndetje, Faleminderit, Hava. Shumë. Të presim edhe ne në emisionin Reflekta. Njerëz nuk e harrojnë, shqiptarët nuk e harrojnë bujarin. Shiko, e ka pa informacionin në faqen e emisionit Reflekta dhe ka dërguar një mesazh. Kjo është shumë e mirë. Shumë faleminderit. Unë besoj që shpejt ka me ardha pet. Edhe unë shpresoj. Apo e përshëndet edhe ti Havan edhe gjithë publikun e emisionit Reflekta me një këngë me sharki apo me qifteli. Po, me gjithë qef. Shikues të nderuar, me një këngë nga sharkia dhe zëri i Bajram Sopit, mërgjimtarit që jeton shumë vite në mërgjem në Zvicër, ju përshëndesim, miru pafshim deri javën tjetër. Shqiptarit ashtë i lidhën trime në kruj, nuk duroj ta shkeloj. Tush me veti e paten mon, me luj shpoten e kam su, veç për ta drejt me luftu.
ushtar e graduen e bon mat par e dulzon jo në Balkan o tu i luftu e si luan Zamotër Po qojnë letër gjithë vogël Po qojnë letër qojnë selam Shyrën e letër shka po I thojnë He mos harro birë vendin tanë aty letër të mallit Po I kujtohen fjallët e plakut Ka ja thoj ke rretho gjakut Ka ja thoj ke bobajti Ma mirë vdek se gjallë drobni Atëher lodhë po I shkojnë si gura Fjallë sultanit I qënë me tura Dy lazni mori premiki Tash po kthehen për shivni Ato fjallë sultanit Të modhe briti a I balabonit Shumë ushtrine kruj me qu Oh gjolla dek gjergjino ta du